389 të rinj e të reja kanë përfunduar kursin për patrullë të përgjithshme pranë Akademisë së Sigurisë, duke iu bashkuar zyrtarisht radhëve të Policisë së Shtetit. Gjatë ceremonisë, ministri i Punëve të Brendshme, Besfort Lamallari, theksoi se ky nuk është thjesht një moment formal, por fillimi i një misioni të ri në shërbim të qytetarëve. 389 të rinj e të reja të këtij kursi kanë tashmë jo vetëm njohuritë, por janë të përgatitur për realitetin e një prej profesioneve më të vështira, por ashtu edhe më fisnike në vendin tonë. Nuk ka nderim më të lartë se sa të punosh për sigurinë dhe rendin e vendit tënd. Të mbrosh jetën dhe pronën e njerëzve, t'u gjendesh atyre pranë në momente të vështira. Policia e gjeneratës së re e Shqipërisë Evropiane nuk mund të matet kurrsesi vetëm me forcën e saj përballë krimit, por pashmangshmërisht edhe me aftësinë për të parandaluar atë, me profesionalizmin për ta goditur dhe me humanizmin për t'i shërbyer qytetarit pa asnjë kompromis. Kreu i Ministrisë së Brendshme e cilësoi Akademinë e Sigurisë pikënisjen e modernizimit të policisë, ndërsa kërkoi nga trupa e re integritet të lartë moral e rezistencë ndaj çdo tundimi gjatë detyrës. Sot, me përfundimin e këtij kursi dhe largimin nga Akademia e Sigurisë, bashkë me certifikatën që vlerëson përgatitjen tuaj, ju merrni me vete dhe një porosi a këshillë, quajeni si të doni, uniforma e Policisë së Shtetit nuk jep privilegje, ajo jep veçse përgjegjësi. Do të ketë njerëz që do të përpiqen t'ju joshin, t'ju blejnë, t'ju frikësojnë, apo edhe t'ju vënë në provë. Qëndroni të fortë, qëndroni besnikë ndaj gjithçka që keni besuar deri tani, deri në momentin që ju bëtë zgjedhjen tuaj për t'ju bashkuar këtij misioni kaq të vështirë, po aq edhe fisnik. Në përfundim të ceremonisë për të pranishmit, një mesazh për respektimin e ligjit e nderimin e dëshmorëve të policisë e përcolli nga drejtori i përgjithshëm, Skënder Hita.